kemi emrin Jashua që shikon këtu vëlla motër, sepse ati është forma e shkurtuar e tij është Ja. E ati, Jahwe. Shua do të thotë shpëtim, çlirim. Ati na shpëtoi. Me anë të kujt? Me anë të birit të tij. Me anë të birit të tij. Prandaj emrat kanë rëndësi, sepse emri tënd nuk ndryshon kudo që të shkosh në botë. Dhe kur një person ta përmend emrin tënd ndryshe, mos ndoshta ti gëzohesh apo unë? Po mal që nuk na vjen mirë sepse po humbet diçka, ai respekti apo ndjeri. Sepse ta them, në qoftë se emri tënd është ta them Heni, në qoftë se dikush të quhen, mos andaj të thotë Artan. Se kështu nga Jashua vajti Jezus, nga dolën këto. Ja, po ta vem. Ka ndonjë parafrasi vëlla motër? Ka ndonjë parafrasi midis këtyre emrave? Shikoj tinë. Zeusi. Ndërkohë atë thotë është Jashua, sepse është hebre. Kur pale i qortovi gruaja atë frymën e fallit në vepra 16, si I tha asaj gruas? Çfarë emër përmendi apostulli Shaul që kishte se është hebre? Çfarë përmendi atje? Ta në emër të çfarë? Të Jezusit tha, apo në emër të Jashua sepse ishte hebre dhe akoma nuk ishin marrë grekët. Nuk e kishin grekët krimin, Biblën, Vjetën e Re, Beslidhjen e Re. Apo Pietri, çfarë përmendi? Tha, sepse ka besuar tha dhe në emër tha të Jashuas tha çoll tha. Ec, I tha atij që qëndronte në portat e bukura para tempullit. Salamani. Si tha? Thjesht po punoj në ndërgjegjen tënde vëlla motër. Sepse ky emër ta kanë dhënë greku dhe njerëzit I kanë influencuar me këtë emër për shkak të zotrave që kishin brenda në Greqi.